ardhur në Kosovë, ka majtë muhabet për këtë pjesë? Kush e ka pru? Jeta Gjara e prunin në Pallati Mediave, ku është të Gërmia, aty unë kam qenë, Sadik Zeqiri, Enver Dugolli, edhe të tjerët kanë qenë, a e majti një... A reagu zoti Hasani? Po. Kur i tha këto dona, na reagum. Nuk është e vërtetë, se na jene këna qenë mrena. Këto dona me këto numra kanë ndodhur në 2023. Po. Dhe tash në 2026, në sheshin e Prishtinës dalin të njëjtët tregim i udhës që e ka plasu. Sepse e tha, neve në qendrën e mediave, policia na kanë njoftu që në burgun e Dubravas ka ndodhur një kryengritje dhe ne kena tentu. Nuk na kanë lënë me shku, kena shku atje, nuk na kanë lënë me mrena, mas 2-3 dite kur është shkry kena hi mrena, i kena bëu fotografit. Çdo fotografi që i ka prezentu shky Gorani i ka prezentu. E tash, cila është arsyeja pse që këto janë kretë vramit në burgun e Dubravas? Edhe thot, sot Brava është 16 diçka vjeçar që është vra. Edhe mbi 70 vjetë janë vrarë në burgun e Dubravas. Do më thënë, një mashtrim. E tash, me qësi mashtrimi muna prezentu neve aty, ishte e të mashme. Po, që ku është makina, kjo është Miki, kjo është komandanti burgut, kjo fotografi është me 19 maj, 99-ës, kur ka fillu bombardimi. E tani, këto tjerët janë fotografi që kanë, që ku është krimi, ku është bëha. E tash, cilët janë ushtarë këtu? Ku janë ushtarët? Kjo është një ushtarë sërb me revola, po? Jo, kjo është civil, sërb, i Burgosën. Ka qenë sërb i Burgosën, po. Zoti Hasani, Ky Gorani ka bo. Gorani ka bo. Po. Ata i kanë bo për vete, ky Gorani i kanë zeri, ka publikua, bashkë me Natashën i kanë bo, edhe ne kanë pruneve. Edhe ne i kena bo të. E tash, ku janë këtu ushtarët? Largoni fëmijët. Ky e ka prezentu këtë formë. Për neve, ishte, e tash... Këta në vramë, Burgosën shqiptarë. Ajo që ishte ma anon... Cila është mosha meri si urdhëron mrena Dubravës, zoti Hasani? Sot brava i Eleshanit është vra 17 vjeqar, 16-17 vjeq. Maj më shuri 70. Dikur rrët 70 janë. Këtu janë me emna krejt janë. Fotografi është... Tani, këta kur ka prezentu, e ka prezentu pjesën e udhës që ka prezentu 99-ën si propagandë për mbrojtjen e vetë për masakrën e burgut Dubravas. Edhe ai 2026, 27 vjetë mrapa e prezenton. Pa nuk ka mujt me shku për shembull shkelzen gashe me thonë atje është obelisku në burgun e Dubravas. Ka mujt me gjetë njerëzit, me po emrat, me po mbi emrat, me po fjalin aty që shkruan. E tash nuk ka shku. Po hajde që s'po s'ka shku atje. Po 700 burgosën bërë jemi gjallë. Rreth 700 burgosën janë gjallë që ka mujt me vetë. Jo na itin me vetë, vetë kundush. Thuj dikujt. A bërë më kallëzo kush është, si ka ndodhë rasti. Ka mujt me shku në shoqatën e të burgosërve. Të këshilli për drejtat njeriut, nuk ka shku. Zoti Hasani, kemi 7 minuta narrativa ose tregimi tina është në vazhdimsi. Prej fillimit është kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. Jo kundër individ, po kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. E tani, liria e shprehjes... Kemi fjalën për zotin Shkelzen Gash. Po, liria e shprehjes nuk do me thonë që është dhe liri veprimi. Zoti Hasani, ka ndodhur si kjo. Nuk përfshin të drejtën për falsifikim liria e shprehjes. S'ka drejt me falsifiku. A e shini si gabim rastësor to që ka ndodhur me ekspozitën? Jo, kjo është i qëllimshëm. I qëllimshëm. Pse i qëllimshëm? Pse pikërisht në këtë kohë? E tani pse e ka zgjedhur këtë kohë? Po pse ju ka dhënë qëllim? Sepse ju ka dhënë mundësia. Mundësia ju ka dhënë se në 2024 ka botu të njëjtin libër ka botu. Alama Akeqja ka shku Shmitit dhe Tim Gjudës ju ka shkres me prezentu ato si shkencëtar. Shkelzeni me prezentu si shkencëtar edhe e drejta e lirisë, e shprehjes. Pikërisht këto është liria e shprehjes, nuk do më thënë liri edhe e falsifikimit. Të drejtën me më në falsifiku. Po, a i ke po, zoti Gash ka qenë edhe ish këshilltar i zotit. Pikërisht në këtë, s'është me rëndësi ku ka qenë. Pa rëndësi ku ka qenë, me kon ka qenë si ka qenë. Edhe financimi, a ka qenë i mjaftueshëm distancimi? 2024 ka botu libër. Alama Erona, se pi librës janë gjarë gjitha fotografit.
Aje ka shpërnda librin. Po, institucionet e kanë marrë e kanë shpërnda. Shtrot pyetja. A ka qenë distancimi adekuat që kemi prit nga zoti i Kurti për këtë situatë? Po ashtu edhe i kuvendit, edhe pse ende nuk i kemi një vendim për tërheqjen e këtyre librave që kemi shpërnda, ende qeveria nuk i ka marrë një vendim tërheqjen kërkimin e këtyre librave te ambasador, te kori diplomatik ku i shpërnda këto libra, me konsiderim që ka si ngabim. A ka qenë reagimi i duhur që keni prit nga institucionet? Pi zotit Kurti, kuvendit, edhe kësa? Jo, nuk ka qenë reagimi i duhur. Çfarë dash me pas zoti Kurti? Zoti Kurti o dash me dalë me thonë. Jo me dalë me thonë atë deklaratën do të përmirësojnë, do të botojmë, do të shpërndajmë prapa atje, po se s'ka të përmirësim këtu. Këtu nuk ka të dhënat që përmirësohen. Këtu s'kish ka të përmirësohen udhbën. Po thoni, po derisa po thoni s'kish ka përmirësohen udhbën, po nëse ka gjështu të bëjan ekspozitën Po faktet e saj janë. Akoma rond për shembull 2026-ën fotografia e marë nesër shkencëtarët ose shkrimtarët sërbë atje dalin me fotografinë. Ja ekspozita jonë në Prishtinë. Me donet e tona që i kanë prezentu. Jo vetëm për burgën Dubravës, për tjerat. Edhe për Krushën e Madhe, edhe për Eqakun, edhe për Përkazin, edhe për Mejen e për tjerët. Do të thotë aty ka pas eksplodim me numra për gjitha masakrat. Jo vetëm për po ma takmumja ka qenë e Dubravës. Zoti Hasani, këtu në ditëve masaj kanë plas shumë deklarata të ndryshme. Deklarata dona në kohë ma hershme, por si kanë Ne kena kërku që këtë përgjigjet para drejtësisë për falsifikim, mashtrim, sepse kjo është mashtrimi institucionit, një, me parët bugjetit, dy, edhe është thyrja shpirtërore, vrasje për s'dyti, masakrë për s'dyti ndajt burgosërve ka bon. Familjeve të tyre, ju ka thyë ato ndjenet, ju ka thyë kujtesën. A di që ka me tonë me të thyë dhe njëherë në Dubravë ty, edhe me tonë ti ki qenë një armatosën. E të mërshma është bre. Me tonë ty hajde në Dubravë dhe me ta qitë fotografinë atje, mi pa dhe vramë, me enen, halaj kena me enen. Zoti Hasani, cili ka si momenti ma i fështirë në burgun e Dubravës? Cili ka si momenti ma i fështirë për juve në burgun e Dubravës? Po, a ka ma fështirë se kur i shetë për shumë të gjujt me të vra. Edhe ti e më nëna 4 mureve. Ne i na konë dikur rreth 600 vetë edhe kanë gjujt në kondë, atje pi kondit kanë gjujt në tonë aundë. A ka ma rronë? A ka kur e sheja aty për shumë njerëzit të rranë, si kur të në dujt të rranë të rëdzu, edhe të mbulu gjaku, të mbulu tymi, të mbulu gjitha. Kur e sheja i vde kur e mbulon gjallin, 24 orë ka najtë Bedriku Kalla që ashtu? I gjallë. I gjallë. Sot është gjallë, Bedrija. Nërë të vdekur, për më shtu. E tani, si ki, e ku t'i shetë gjitha ta në kozhinë aty, e ku t'i shetë plagosër se cili pa asë një shpresë. Ka pas të tjilë që kanë drujetë, që kanë qenë plagosën, zoti Hasani. Po, rënë. I kena pas plagosër, rënë me 22 në mramje, në pavionin C, edhe i kena vdishin, i hiqin për të plagosër për mësme në gjallë frikën. Ska pas asë një ndim, asë një intervenim. Ska pas një intervenim. Kalon me dekë, ma po flasëm për mini masakre menaxhume nga vetë nejo. Nga Serbia. Ne i shkyshim majicët, i lidhshim, plagët, nuk kishim alkohol, nuk kishim jodën, nuk kishim asgjan, se ambulanta s'kishte. Me ato që i kishte, nuk kishte mundësimi i plotësu nevojat. Cili është momenti ma i dhimë shumë që i ke përritu në Dubravë, zoti Hasani? Ma letë u kënë më në vra, e mësë më përjetu. Ma aron është kur i she njerëzit drejt për drejt. Dhe ti duhet me dhënë shpresë. Ajo është i plagosën. Ajo është i plagosën. Dhe ti duhet me thënë ti kime jetu. Ajo thot, nëse del dikush gjallë, a ka mundësi më ma lajmëru familjen, me thënë, unë vdiqa. Ala ka plumin Ferit të Fallarin, edhe 3 pluma i ka pas. Unë tha po vdes të nejtë. Ta shti nuk vdes. Se nuk u të zonë me vdek, do të me dhënë zemrë këtu në njerëzve. Ti je përgaditur, je angazhum ki qenë. Me hapa kësha kishim në oporin për njëllë stresin, një zbut. A i tjetër e të ke... 3 plume ka pas, është gjallë. Gjallë, ka plumin mrena e kakë. Në për rëngena, në për aeroporte, e shtinë për s'dytë me kontrolu. Për mjeku të ka. Edhe marën është kur në salë aty, ta gjunë ujnë.
600 vetë me maskë. Gardiani e hek dikur maskën, është mance. Gardian është. Krejt e kanë po tani. E rënë është kur djali e sheh babën në kam aty dhe e pret a pe vrasën, a s'pe vrasën. Ka pas si rast, zoti. Shkëllëzen Zariqi e sheh babën e vetë, Sali Zariqin. Në salë është. Nuk e vrejt, po aty në salë është. Në kam. Tjerët kishte kur ata i lexoshin, i këshyshin fotografit para momentit fundit. Me heq mallin. E tash, vjen 26 vjetë mrapa, 27 vjetë mrapa, ta vret kujtesën, ta shkatron memorien, me tërgimet e Serbisë, me dhënat e udbës, për mu është jo vepër penale, po gjykim më njëhershëm. Një sjellje, një veprim i tillë. Këtu nuk ka liri shprehjes, këtu ka veprim konkret, prej 2002-ës kur ai ka fillu unë kur kam dalë për burgut, me 27 mars kam dalë për burgut, 2002-ën, deri me sot është njëjtën rrugë e ka, kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ne ta ka kundër individ, s'është problem. Po jo kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. Sepse ushtria shqiptare të Kosovës është vlera më e madhe e krijuar nga populli i Kosovës për lirinë e edhe vetëm një organizim i cili ka dalë me sukses, ka arritur me deri në fund qëllimin e lirisë. Zoti Azani, i kemi dikun edhe 40 sekonda. Si njëri prej themeluesve të QK-s, koordinatori kryesor i saj, bashkëllëtar e bashkëveprimtar e luftëtar i shumë herojve të Kosovës. Këtyre ditëve ngrit dilema pa deklarata të ndryshme s'po duam në alternatë të përvetshëm. Që UQK se ka pas synimin final qëllimin e Kosovës për gëzimin në